Ndërko unë ja dhash Goldit një, një detyr, t'luta, ja dhash Goldit një detyr, thash bo ma shpet e shpet një disk për emision. E bona të të rejsh të mujta me shru. Shpet e shpet, bol, dhe t'u shpje e ka po. Je bja veç që ritëm, shpra ritmi përda? Veç me, tum, tuk, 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 Më mujt shpesë, së vedi atë që akum shru të bashkë mirë. Qa, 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 shpanjol që, anë dhe freestyle në dëshka. Pa violin, pa gogjot. Jemi të shku live? Ma ka dalë, pa. Da, shtu bërë. Të ëbëri dytë, qashtu që shë doni, qatë fit që edhe ju të shmonë, mësoni, vjena nani në emision, takë nënë që shë bënë, leta shohin të tonë, se me t'leme e kom, pite malla malla ju bëj prallë me t'upan, me dino hajvan që ananit si hëngë, e ju që përshani, a i qit një ftyrat, kush këtu i donë, se ja pëshurë i kej qyrat. A li me disë, që disë. Disë shumë i mirë, ta kthej i javën tjetër. Jo, kjo është pitej e mi afon tjerë. Ja, ja, ta shëm ki bo disë mu, mi kishë palë fanë sa vetëmi luft, e shojmë për njësë, që me dokument me shkrune. Jemi në Vala Mala Show. Vala Mala Show. Shumë për këqyu e jomëll. Po këshirë me. Edhe kështu shumë të dashur në fotografi, në fotografi për putë, a mundi mu putë live në televizion? Ja. Jo. Muj me qafë live që e dukshë, ma më putë me... Po që ashtu. S'kom qef me bo publike ato putë. Edhe fotografi që ka ndalë, besom që s'kom pas qef me dojnë, këtu putë. Që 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 ndalë? Këtu putë, s'kom pas qef me dojnë, për ka ndalë pa i të telefonit tonë. Për neve ka ndalë, ama s'kom dash me dojnë. Je, a, këti e burë për shirë.